Bravo. Zemra të bravo. Faleminderit Bashkinë Prishtinës. Por edhe bacit Hamdi Vojvoda po ta kreni pa bakshesh. Sa të ishte bacit bakshesha? Hineran shtupi mirë. Oh, kam e ja ti za. Hej, go. Vesh një panis, falem, no. Leti bakshishi. Jo. Së të lipi dio, no. Ti shakon njeri poshtë dhe dy shakon. Qa kam dhe para me jetë në emision? Ha? Shka me kjerë nëjës. Shka më kjerë e burë. Bjen pun. A banese me poshtë të knoqësh. Kjo s'me sa dhe mërgimi. Sa dhe mërgimi. E një me puna mërgimi që pojetë? Të tërë në të, ha? Me puna mërgimi që pojetë, se të thohë sa dhe mërgimi kja e hopi si të Agnesën. Dë të rritë të shkoj. A më që shpojetë me Agnesën, po mëne? A të pëlqenë ty si eri me posë? Sa një fikë pensë, sa një këtë fri? Sa bukur për të rritë jam. Qa ki bërë me këto për fjatë? Po, ti më sa për nga? Ka dalë se ti i babgjyshi. Kjo për mërgimi në orë. Po shpija me jam jam mërë? E, po. Mërgimi ku kam i quë. Me qëre është. Qa është është. Që shpojetë puna, babgjok? E ja për cila ju? Ska problem. Ta të i është i nesta, tak. Pes lishin. I smetin krysh, jam se ta shku, sa që gjitha një. Po je, po i smetim se. Në këmish mja qitë trejkë, se. Në kam të që kësë me orme. Se këmisha zakonisht i opim një matë rrugë. Mua më shkojmë si të njitë, për të kalë zëj. Valoj, interesant kështë do një dorësëm. Për me valoj. Krysh i ketë këntarja, a? Dhe gjë. I smet munishin me flamor. Nuk di, tash me honë, 2023 në TikTok e së, këtë Instagramin, nuk një vetë. Jo që zdi, se kur për dhe në te adhone në është di, për nonës mërgimit të shkujnë shumë femnat. Se e shojnë me tonë, se anë, unë së kam, unë kushtëm thire, qerdi, thire, edhe kur të tek në diku, ja, marja, se... I shkujnë shumë femra mërgimit, se dhe, po ke ka... I shkujnë, ja, ma shumë i shkujnë onë stina. Po, a? Po, grusë, temë se... Po, dhe, ma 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 qerë mërgimit telefonit, se anë, shpesh i thujna. Po, përbejnë brabirë, po, këtheja, përshëndet dhe zonë zbotë, po, s'pa kam kohë brabo, pëse di, cila për shkru një uve që mi shkru në. Pa, Gnesa, për jacena i selam për bazit handi ajo? Kja goj paska gujs paska, ljumë jënë që ka me morë. Më zëmë shtë se e thamë... Po kej fojt i kiti. Ja, më zëmë shtë se e thamë dhe dorën thamë. Po kanë ditë kësha morë grunë, më zëmë gjuja dhe smet, po kanë kërë smet. Kjo, smet e ko t'jolli në vugë, la. Kjo ka orë për ty. Si dusha dhe dorën për me shtim provem, dorën abdëm t'a morë. Për kanë kjo orë për mu? Jo, jo, për djolli. Po mërgim me kanë ditë, me që vje kësha unë për meni emnin. Së këmë ditë burë, të këmë du më kalëzu e. A, ba, më të pa më të pas kalëzu, kësha unë më se berë. Ndë që, ja. Më dolin ata se janë tri. Që, shumë mirë, edhe gjithë shola në botë me kesh. Ti dush më konë frenor që... Edhe unë bjenë, du të mi pranu, që ajo burë që e pranu unë bjenë, epse unë ma që edhe tonë kina po se me vitu, po edhe që i hupen, nuk jem që me bon. Ti, pas janë ditë dushmë. Ja, unë shneta, unë që e po ta që trast, tani nona e vijet e rësane, po kryshtuere na me komi. I shodhe një më zutë, dhe nona. Zdhe gjenerat, po, se në luft kena thonë që kun shtaj, ja, që kun shtaj, qaj që des me kënjë e stak me bomi, me gjithë të kojtë, që s'kena më shkua në të palme. E vërtit. Pa, të e sprimojnë, adhin, gjithë shka kena po ma sotë në asane. Por, dushmoni, krenor që mërgimin e dojnë ka shumë. Normal, në thash, po, e s'bona stres, vesh përlendime, se, përqë, fituja, unë kjo shkën... Puna të mamë pojetë mirë, a? Mirë, mirë. E u kry. Vesh ka me të mu po që i ka me djollë. Mirë, s'ko problem, së ta është e fotografoj, danë me tonë. Po, anë e u po. Kur e shojnë këtë... Me dilën, kismet. Kismet, dilën, jemi. Te dilën, ju po, aki, a i po një dorës, ma. Kjo dhe në reprisë, të në danë rranë. A i po më bërtet, a shko më rej u dhës. Të këmë hoqë i ka bëhe, bre, se kur se jam bërë respekt, pa pak hajgore, du të me bëndo, se emisioni është humoristik. Në shtë ndërprejni ka pak... Po, s'pa ja, ja, si së ndërprejmë, si që i morim parasysh shkjet lofët, po. Ta e di që ti hajgore, po. Bindë, unë e kam djallëvis, nashta majkë zushëm i shkojnë smetë, dhe ju, me kanë ecë për pora, me kanë fitue, se une. Absolutisht. Edhe, bashkë kësha unë fjallin, po, që ke me bëndo, tash? A ki... Ko është foj, foj, ton jetën, ka thonë shtjetim, edhe jetim ka omitë. E së e fasë e kërkan, tonë janë shkeqyshëm. Absolutisht. Sigurisht. E këshme i falendru shumë, Hamdi Vojvodën edhe Agnesën, edhe këshme shkume blog por marketing, këshme i këthim pjesën e dytë dhe me një surprizë. Marketing, këthim e pas pak. Jemi këthim prej blogët të por të marketingot bashkë me Ismet Munishin, falendru shumë që ke orë në këndëru.
Falënderit edhe juve për. Mos afër më të mirë, më të kaqë, më të s'kena pos. Se ti jesh veç me politik, veç të rrok, veç. Por më vëllai, son të ka shku këtu ke, ke pasi jam dhe. Sporti është më i miri. Sigurisht. Ham dhe vojvoda, ke foli për mërgimin, ty të më të mbash. S'la më folësh për mërgimin. Çka mendon më me? Po mërgimi, mërgimi është lejtar shumë i mirë, është lejtar shumë i rëndësishëm i kombëtarës. Ambicioz. Edhe na mos harrojmë se këta djemë që janë ardhur me lutje për Kosovën meritojnë shumë respekt. Na muina me kon pak nervoz kur nuk kemi rezultate, kur hupëm, po na kur lejtarëve nuk ja vlojnë afajin. Po vetë sakrifica tyne që janë ardhur me lutje, që e kanë vesh dresin e Kosovës për neve, do më thonë shumë. Mërgimi është një ndërta. Ka bolojna jashtëzakonisht mira, jashtëzakonisht mira. Edhe është lejtar shumë i rëndësishëm, lund nivele shumë të lartë futbolli, dhe na presim për mërgimin edhe në karrierën e vet. Me mri Alo Manal sigurisht. Por edhe me kombëtarën, me lut sikur që ka lut deri tash, domethënë, as më mirë, as më keq, po ai u kon domethënë lejtar që krejt ndeshjet i ka lut në nivel. E përmend adresën? Ti meriton shumë më shumë po fanellën. Na jena më nuk bashkë me grin prind më të aboni një dres special. Me do të vidi ku t'jap se meriton këtë më shumë po. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Maradona i Kosovës. Te di që i kli Maraka. Shumë faleminderit. Tash ne e gërë. Tash këna me lutë në futbol bashkë. Luina. Ja, Luina. Luina. Ska që ja vesh. Vetë me ja preferizoj se une ku më shtru më në ferizaj me regjën e me ata. Zbëm pat vetë. Një me ferizoj ku me kadet me ketë futbolit. Po. Pse kam i di me që kjo kadet? Se ngus që atra njën dhe që pse s'ke masku në kjo po vish kadet. Jan me generata. Jan... A maskun s'kena po skur. Vete se akon apel kadet edhe apel askun. A klubet vishë a kadet kanë. Kanë fatos, parafatos. Parafatos, pionir. Po, pionir kadet. Qashtu. Junior, senior. Po. Senior janë të majtë. Junior, ekipi unë i steni, këto ekipet që marim pjesë Super League, edhe seniort ekipa parë. Po, a ka nëj futbolar që i kështë vëquë në... Ferizaj, që javlin? Sigurisht janë krejt, po në një që javlin. Ashtë një, tashti na i kemi kapitenin e Don Sadrion, është Betim Haji Musa, është i kemi një lejtar të Iranit, është Ali Babae që lun, i kemi, është Sefa me sfushor, Ramusa, Ergon Hyseni, Bardhi është i vllai i Bardhit që luan për kombëtarën e Maqedonisë. Kemi kemi Maqedonisë luan. Po, pa i vllai Tina luan për kombëtarën. Ah, po vllai ti, po. Vllai Tina. Enes Bardhi. Enes Bardhi e kemi po ne e kemi në sub